Bill Clinton ka shërbyrë si president i shteteve të bashkuarat të Amerikës nga vitin 1993 dhe në vitin 2001 të vite të mbushura me ullje dhe ngritje. Por Clinton do të mbajt men si presidenti që soli prosperitet dhe progres në jetën e qytetarve Amerikam. Ja të cilat ishin sukseset e ti në të gjitha fushat, ekonomi, drejtësia apo dhe qështet sociale. Gjatë presidentës së ti u registrua zgjerimi mëj math ekonomik në historinë Amerikane. 8 vite u kryuan më shumë se 22 milion vendet të reja pune. Pronsia më e lartë të shtëpive në historinë Amerikane. Një ekonomin e for dhe disiplin fiskal mbajtë normat e interesit të ulta, duke bërë të mundur që më shumë familje të blinin shtëpim. Një tjetër suksesi presidentit Clinton ishte faktis në 30 vite u registrua papunësia më e ulët. Rritje e versimore, arsimore, dyfishimi investimeve në arsim dhe trenimi, i dha më shumë mundësit të rinve dhe familjeve Amerikane. Presidenti Kleton dhe zëvëndës presidenti Al Gore dy fyshuandimën financiare për studentët. Gjatë 8 viteve shërbim, 95% të shkollave u pajisë me internet. Shkalla me ullët e krimit në 26 vite është nga progreset e presidentës Clinton, ku u vlerësua për faktin se u vendosën 100.000 policë në rukë. Presidenti Clinton dekretoj legislacionin më gjithë përfshirës të sigurisë armëve, një qështje me shumë rëndësi për Amerikanët. Akti i pushimit familjar dhe mjekësor për 20 milion Amerikan, dymoj familjet Amerikane dhe jetën e përdiqme. Reformat e ndërmara në ekonomi i bon bënë që qytetarët Amerikan të kishin të të ardhurat më të larta në të gjitha në velet. Po ashtu gjatë kësaj kohe, u regjistrua shkalla me ullët e verfuris në 20 vite. Ishtë presidenti u vlerësua se se gjatë kohës të qeverisës të ti rënumri i lindjeve të kë adoleshentët. Po ashtu, u regjistrua shkalla me ullët e vdekshmëris fërshnjore në historinë Amerikane. Presidenti Clinton që aktivizoi më shumë se 1700 koka bërthamore nga ishtë bashkimi sovjetikë a i mbrojti miliona hektar të tokë Amerikane, shleu 360 miliard dolar të borgjit Amerikan. Në tre dekada, qeveria pati shpenzimet më të ulta. Numëri familjeve që zëtëronin aksione u rritë me 20% nga vitin 1992. Një tjetër sukses për të cilin vlerësohet e mbajtëmen Bill Clinton si president i shteteve të bashkuara është të pse kishtë kabinetin më të larmishëm në historinë Amerikane. Bill Clinton ka emëruar më shumë afro-amerikan, gra dhe hispanik në kabinet të shdo president tjetër në historinë Amerikane.